E nes molla na informon nga Elbasani e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. E nes mirëmëngjes, mirëseerdhe. Rivitalizimi i qytetit është i mirëpritur, në fakt investimet të tilla po ashtu, por megjithatë zbatimi i tyre kërkon kohë dhe krijon edhe problematika në përditshmërinë e qytetarëve. Si ka qenë ecuria e këtij projekti dhe si është pritur zbatimi i tij nga qytetarët? Do të themi që qyteti Elbasanit në shumë se dy muajt është më e shkruar ndërtimi hapet e kanaleve për të bërë të mundur punësimin me ujë të shishëm për 24 orët në qytetin Elbasanit. Do të themi që në lagjë të ndryshme të qytetit kemi të shkara kanale të mëdha për të mundur vendosjen e tubave për furnizimin në ujë të pijshëm. Në gjithë ashtu në qendrën e qytetit të Elbasanit ka pasur ndërtime, ndonëse tashmë jemi në një zonë ku presim dhe një numër të madh turistë. Sërish, ky është një ndërtim, një rekonstruksion që duhet bërë dhe duhet ishte bërë. Siç edhe qytetarët e Elbasanit e kanë mbritur me tepër dashamirësi këtë projekt, por si në shumë lagje në qytetin e Elbasanit edhe kemi pasur mungesa të ujë të pijshëm në disa zona. Do të themi që në disa zona rurale të qytetit të Elbasanit orari i ujit ishte me orë të pastë, ndërsa tashmë jo vetëm qendra e qytetit, por të gjithë rrethina të qytetit të Elbasanit do të kenë ujë të pijshëm 24 orë. Kjo vetë nuk rrit vetëm sistem e jetesës së banorëve në të lagjet, por shikojmë që mund të kemi edhe një rritje ekonomike, për shembull, nëse një qytetar dikur duk mund të shihet se do të banesë me ti për arsye të ndryshme, si ti të mungesë sa ujë të pijshëm, tashmë ai mund të ketë një vlerë aq më të madhe, pasi dhe banesa apo toka dhe shtëpia plotësojnë të gjitha kushtet bazike. Duhet të themi që në qytetin e Elbasanit dhe qytetarët e drejtuesit të automjeteve kanë pasur pak të vështirë sa i takon drejtimit të automjeteve, pasi qyteti i Elbasanit është një qytet i vogël, një qytet tradicional në atë rrugë të shumë që kanë qenë dhe ka qenë pak vështirësi drejtimi i trafikut, por shikojmë që policia rrugore gjithashtu dhe e rendi ka shtuar patrullat e saj duke vendosur oficer polic në disa vende të ndryshme të qytetit të Elbasanit në rreth rrugëve kryesore siç ka e Bradashetit, rreth rrugëve luleve, dalja nga qyteti i Elbasanit, por dhe brenda qytetit të Elbasanit kemi parë një mur të shtuar të policisë rrugore të cilët ndihmojnë drejtuesit e mjeteve për të kaluar, pasi shikojnë që për shkak të punimeve, shikojnë që rrugët janë ngushtuar dhe ka pasur probleme sa i takon me drejtimin e automjeteve. Mirë, Nes, falenderoj për këto detaje që përcollen nëpërmjet këtij raportimi.